Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Sam Winner donte ta bënte fytyrën të mbuluar me qime të trasha. Ai donte të rriste mjekrën sepse mendonte se ishte diçka që ai mund ta bënte. Por faktikisht nuk mundej. Kështu ai vendosi të mos i ruaj qimet në fytyrë derisa të kishte një mjekër të bukur. Por pas disa ditësh i kishin dalë vetëm qime të holla në qafë, të cilat dukeshin si tela. Ai mendonte se dukej si një përzierje mes një magjistari dhe një adoleshenti të trishtuar. Edhe pse atij nuk i pëlqenin ai shumë mjekrat, nuk i përqende fakti që nuk mund të kishte një vet. Burrat kanë mira vite që i rrisin qimet në fytyrën e tyre. Disave prej tyre mjekra u rritet shumë, e disave nuk u rritet as pak. Por mjekrat nuk janë thjesht qime. Ato gjithashtu kanë kuptim fetar, social, kulturor, madje edhe politik. Programi për sot është rreth mjekrave. Në kuptimin më të thjesht, mjekrat mund të jenë të dobishme. Për burrat që punojnë jashtë, mjekra është një mënyrë për të qëndruar ngrohtë në një mod të ftohtë. Por cili është qëllimi i mjekrës në një mod të ngrohtë? Apo kur burrat punojnë gjithë ditën brenda, mjekra nuk mund të jetë thjesht një mënyrë për të qëndruar ngrohtë. Mjekrat kanë qenë të përhapura dhe të pëlqyera në kohë dhe vende të ndryshme. Shpeshherë ato bëhen të përhapura për shkak se kreu i një vendi mund ta ketë një të tillë. Në Egjiptin e lashtë, burrat hiqnin çdo qime dhe flok sepse mendonin se ato i bënin njerëzit më të ngjashëm me kafshët. Madje ata hiqnin edhe qerpikët, ndërsa në kulturën e Greqisë së lashtë, mjekrat ishin shenjë pushtetit, urtësisë dhe të qenit një burr i vërtet. Disa burra greke prisnin mjekrën si një shenjë vajtimi ose u aprisnin si një ndëshkim. Në anën tjetër të botës, sundimtari Genghis Khan kishte flok të gjata dhe mjekër. Ky stil u bë shumë i pëlqyer në territorin e Kinës së sotme. Rritja e mjekrës mund të jetë një mënyrë për të lidhur me të kaluarën ose një mënyrë për ta refuzuar atë. Nëse udhëheqësi i mëparshëm kishte mjekër, ai që vjen mund të mos ketë, ose nëse ai i pari nuk kishte, i ardhshmi mund ta rrisë atë. Christopher Olston Moore shkroi një libër rreth historisë së mjekrave dhe e titulloi atë Histori mjekrash dhe burrash. Për revistën Esquire, ai tha: Rritja e mjekrës ka të bëjë me reagimin ndaj kuptimit që kultura ka për qimet e fytyrës. Është një përpjekje për të përkufizuar se çfarë do të thotë të jesh burr, ndryshe nga mënyra që e kanë bërë brezat më përpara. Në histori shikojmë periudha të caktuara kur burrat vendosin të hedhin tej zakonin normal të ruajtjes. Ata, pra, filluan një mënyrë të ndryshme për të shprehur burrërinë e tyre. Mjekrat gjithashtu janë thellësisht të lidhura edhe me besimet fetare. Kudo në përbot, njerëzit e jetojnë besimin e tyre në shumë mënyra të ndryshme. Por në periudha të ndryshme, njerëzit e besimeve të judaizmit, krishterimit, islamit, sikizmit kanë marrë urdhërime për të rritur mjekrat. Këto urdhërime fetare për rritjen e mjekrës fillojnë me domethënien e të qenit burr, por shpesh kthehen në një shenjë që tregon devotshmërinë fetare. Gjithashtu, rritja e mjekrës mund të jetë shenjë arritjes së moshës madhore. Burrat nuk mund të arrisin mjekrën derisa të arrin moshën madhore. Pas kësaj, trupat e tyre prodhojnë një substancë të quajtur testosteron, i cili bën që të rriten qimet në fytyrë. Dhe prandaj burrat që nuk e rrisin dot mjekrën, mund ta kenë të vështirë sepse u duket sikur nuk e kanë arritur plotësisht moshën madhore. Megjithatë, nëse një burr nuk është në gjendje të rrisë mjekrën, kjo nuk e bën atë më pak burr. Ai mund të ketë testosteronet e duhura, por thjesht nuk reagojnë qimet në fytyrën e tij. Zakonisht burrat që nuk kanë mjekra kanë nivele normale testosteronesh, por thjesht kanë gene që ua bëjnë të vështirë rritjen e mjekrës. E megjithatë, shumë njerëz vazhdojnë të besojnë se mjekra tregon se burri është i fortë, i aftë për të bërë fëmijë dhe një partner i mirë. Pikërisht kjo e fundit na çon në arsyen tjetër se pse i rrisin burrat mjekrat. Shumë prej tyre i rrisin për gratë. Universiteti i Queenslandit në Australi zhvilloi një studim në vitin 2016. Ata morën me mira gra dhe u treguan atyre foto burrash. Në fotografi, burrat ose ishin pa mjekër, ose me mjekër të shkurtër, ose me mjekër të gjatë. Gratë thanë se burrat me mjekër të shkurtër ose pa mjekër fare
ishin më tërheqësit dhe më të pashmit nga ana seksuale. Mirë po, përgjigjet e tyre ndryshuan kur u pyetën se me cilin do të kishin dëshirë të martoheshin. Kur erdhi puna për të zgjedhur partnerin, apo burrin me të cilin gruaja do të donte të kishte një fëmijë, atëherë sa më shumë qime, aq më mirë. Pra, te kjo pyetje, ishte e qartë që fituesit ishin burrat me mjekrën e gjatë. Sugjerimi që del nga studimi është që burrat që janë gati të martohen, do të bënin mirë të rruheshin sa më pak. Sipas shkencës, edhe burrat që nuk mund të arrisin dot mjekrën janë në gjendje të kenë fëmijë dhe të jenë të fortë. Por ky studim konfirmon se ende shumica e njerëzve lidh mjekrën me të qenit burr. Kështu që a duhet të përpiqen të gjithë burrat të rrisin mjekrën? Olston Moore thotë jo. Varet nga ajo që personi mendon se çfarë do të thotë të jesh burr. Unë mendoj se burrat janë duke e menduar se çfarë do të thotë të jesh burr dhe se si ta përfaqësojnë atë. Dhe ajo i ka përçarë njerëzit më shumë se në të kaluarën. Dhe domethënia e të qenit burr apo grua po ndryshon në shumë mënyra. Është e kuptueshme që burrat marrin në konsiderat mjekrën si një mënyrë për të menduar rreth të qenit burr. Është një lëvizje drejt të natyrshmes. Mendoj që për shumë burra, kjo duhet jetë një pjesë e rëndësishme e domethënies që ka sot të qenit burr, ose ndoshta edhe thjesht një njeri. Një nga mënyrat për të treguar se ju keni bërë një zgjedhje, është duke zgjedhur të rrisni mjekrën. Po ju çfarë mendoni për mjekrat? A duken mirë? A do të donit edhe ju të kishit një mjekër? Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të reja mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7.